Çka kemi tash? Në kronikën e vjem është një bari i cili e siguron mbijetesën e vet mbazë bujqësisë dhe blegturisë, i cili ndodhet në një fshat të Prishtinës, afër Kamenicës, ku na tregon se si siguron mbijetesën për familjen e vet. Kështu që këtë rrëfim të veçantë të këtij bariu do ta ndjekim më një herë dhe më një herë pas tij do ta kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga Turqia. Në fshatin Glogovic të Prishtinës, që gjendet 28 km larg kryeqytetit, banojnë 12 familje, të cilat jetojnë kryesisht nga bujqësia dhe blegtoria. Njëri nga banorët e këtij fshati është Ismail Bekteshi, i cili për të mbajtur familjen nëntantarshe përkujdeset për 40 dele, ndërsa dhe bashkë me familjarët punon edhe tokën. Ismaili zgjohet herët dhe pothuajse deri në perëndim të diellit punon tokën dhe ruan bagtin. Që na gjarësht i dojë, që inë gjatë i qesë milë këllamojt, nështë ta rritën pak, dile e qesë dhe krune, ilë shoj, hu, ha, po, hajtë që që banë. Dhe në so? Dhe në so, me konë shumë, atë temperaturë, të temë 2-3, 4 i rujtë, me ngez një 2-3 ori i mojë, rrinë e hjeti, kun, ta një 5 mas dite ka në 3-4 i shoj tenti, të ora, po, qashtu. Për dhe në so, dele të kulotin, që bëndi? Valla, unë e menoj që shokon, mire ma mire e që shorë. Krye familjarin nga Glogovica, Ismail Bekteshi, ka një shqetësim për shqitjen e prodhimeve bujqësore dhe të qumshtit. Valla, jeta është me pas kushtet mire, edhe më shqit kinja që shqit në kohën e përparme, nëse në kohën e Serbisë kalume, që i marrë ke shtetit, tash veç privatnike aty këtu në një, se po shkujnë për morën në Brazilët jenë mirë e këtë tonat. Valoha qashtu, se jo veç të unë për gjithë kunë. Basta po. I mjetë këtë dire? Kun jam i avon që mështë. Ku i mjelë si që s'ka shtalë së duhet. Në kohën anë ministriha du të mi pas 100 copa dele, ne me në tonë që ka që e këtër tukë, Në e ne këtu, po zhvun e me të nonë që kam, po zhije e këtë, veç më nëtë me të lërgua me qitë jashtë. Po i shes, kinja do vjetra i shes, do treja i noli me shumua, i kishna shumua dhe ma shumë i kishna, po s'kom kujmu, jo, se kom shtollën, se kom qaja vetë në mundësin të bje së muaj, se s'kom 160 evre i marë rrasë social. Aty as prapon, dhe më honë për këpuz t'y besë dalin fmive, në nëntarë, Katastrofa më një qine, një qine gjarat tëra, po do të më pajtu se di të kush kush. Unë e kam të uke dhe kam me mjellë grunë, e mjellë grunë nuk vjen të këti në shmitër të asiguro kushtët për një orë, ku më shku, thët 30 km, me, se me palon zërshteti, me punu krete, me qitë kombojnë asi, a va, lohe krete, kështë më bo bukën të unë dhe s'ki shumë hjek. Po jënë të fjet, pasha lohe në jëmë të tukë se kumë hjek vetë për bukë. Që të da kemi hjek se me sen të huj nuk jetuhet. Buka u kërësure tjera du të milion kret, se pa buk nuk jetuhet një vërë. A i gjithashtu ka një porosi për të gjitha ta që e ndjekin këtyre qasteve. Në ashtë ta diko shtat, kom bo pare me thesë, vëllohaj oj më të letra s'hohat. Se në luft pasha zotin për të dëmingja, kemi hjek për buk, kemi lyp 100 marka një buke, s'ke mujtë me gjithë. E ju kesh në lutë. Grahën e punën e bënë, mas pari ushqimin e juve të tani, kada kada regulohen e qëshën të fjetë, këtë jenë shpëngullë, s'kanë transport, s'kanë. Kemi vujtë, babë.